Kryeministri Rama ka refuzuar sot apelin e aleatëve perëndimor për të respektuar të drejtat kushtetuese të opozitës në kuvend dhe ngritjen e komisioneve vetimore për akuzat e përfshirjes së tij në afera korruptive dhe përfitimeve të fundeve publike nga thjeshtra e tij. Asnjë antar i familjes time nuk ka përfituar asnjë qindarg nga fondet publike. Kemi dëgjuar që vajza e kryeministrit përfiton tendera publik, do ngremi komisionet i morë. Si është e drejtë kushtetuese kjo? Që ti ke dëgjuar edhe do ngresh komisionet i morë. Por i pyetur nga gazetari Ambrozia Meta mbi akuzat për përfitimin e fondeve nga ana e thjeshtrës, ku si rast u sollë projekti 19 milion euro i Porto Romanos, që ishte realizuar nga kompania ku punonte thjeshtra disa muaj para se vetë qeveria të kishte plan investimi, Kryeministri Rama nuk kishte një përgjigje, duke u justifikuar me emergjencën pas tërmetit. Në dhjetor të vitit 2019, Ministra e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj ka anulluar tenderin, ndërkohë që 9 ditë më pas, ju keni hapur sërish tenderin me procedurë të përshpejtuar. Në Durrës ka rënë një tërmet, i cili ka shkatruar dynjan atje. Nëse nuk është dhe ky një rast për procedurë të përshpejtuar, kur duhet pastrosh malet dhe tëra me rënoja tërmetit nga qyteti, s'ka asnjë arsye tjetër në botë për të bërë asgjë shpejt. Se u anullua nga ministra Denaj dhe pastaj për 9 ditë u hap sërish nga ju, se këtë nuk e kuptova. Përgjigja, jam këtu për dhënë përgjigjet e mia dhe nuk kuptoj pse duhet ta bëj gjithmonë me të njëjtin person këtë leksion. Ndërsa paralajmëroi se nuk do të lejonte ngritjen e komisioneve hetimore, kryeministri Edi Rama nuk kurseu sulme ndaj opozitës, mandje paralajmëroi edhe ndryshime në ligjin për komisionet hetimore. Spari, ne nuk negociojmë me non gratën. Ndezja deri dhe flakës në sallën e parlamentit, merdhen në përgjithë mediat e botës, e kanë kthyer parlamentin e Shqipërisë në një aktivitet porno. Ne nuk do ngrem më komisionet hetimore, është koha të rishikojmë ligjin për komisionet hetimore. Ndërkohë, për grabitin e pronës së gjimnazit për llogaritë Carlo Bolinos, kryeministri Edi Rama justifikoi vendimet favorizuese të qeverisë. Sulmit shumë të ulët që i bëhet botusit në të njëjtin qëndrim, kryeministri Rama e kishte edhe për reformën zgjedhore, ku paralajmëroi se do të vijojë në mënyrë të njëanshme, duke thënë se opozita le të japë qëndrimin e saj me votim në kuvend. Ka gjithë mundësinë që të na japi një propozim për draftin dhe pastaj do shikojmë sa vullnet do ketë në sallë. Ju e dini që reforma zgjedhore kalon me 84 vota. Në qoftë se do ketë 84 vota, do kaloj. Qoftë se do ketë 84 vota, s'do kaloj. Ndërsa ditët e fundit deklaronte se nuk komenton apo flet për çështjet e drejtësisë, sot kryeministri Rama ju rikthye kërkesave ndaj SPAK-ut që dikur i bënte nga Kongresi i Partisë Socialiste, duke i kërkuar hetimin e kundërshtarëve të tij për çështjen e 21 janarit.